Edicioni qendror I lajmeve, e cilat kanë qenë disa nga ngjarjet më të rëndësishme të shënuara ditën e sotme. 700 emigrantë dyshohen të mbytur në tragjedinë në kanalin e Sicilisë, ku operacionet e shpëtimit kanë nxjerrë vetëm 28 persona të gjallë. Reagimet forta pas ngjarjes. Lulzim Basha akuzon dyshen qeverisës e Rama Meta për eksodin e shqiptarëve për azil ekonomik në Bashkimin Evropian. Deklarata është dhënë sot në qytetin e Shkodrës, ku demokratët prezantuan kandidaten për kryetaret e bashkisë atje Volkan Adeni. Takimin e zotit Basha e ka ndjekur kolegu Betim Kolbataj, pas pak ai do të na sjellë detajet. Prokuroria çon për gjykim gjyqtarin e Kavajës Osman Aliu, toga e zejës dhe denoncuar disa herë nga ministri Danieli për vendimet e tij. E kurudha po humbet të gjurëm në hartën e Shqipërisë, për ta shpëtuar duhen 600 milion euro, por buxheti I shtetit nuk e përballon dot ndërhyrjen. Me kolegen Erbina Mile do t'jemi pas pak për këtë çështje dhe për shpresën nëse mund të ketë apo jo një zgjidhje. Shqipëria futet në garë për të rifituar turistët nga Kina. Oferta turistike u prezantua për herë të parë në panelin ndërkombëtar të Pekinit. Dhe pas pak detajet e prezantimit në sjellë kolegja Denisa Ruzi. Ndërkohë me kolegun Gjert Çarçani nga studio e orës tani do të vijmë të folur për sportin, por edhe për ftuarin e tij të veçantë sot që do të jetë kreu I FSHF-s, Zoti Armando Duka, vetëm pas pak. Një apokalips në detin në Mesdhe mund të konsiderohet tragjedia e radhës e klandestinëve afrikan. Mendohet se 700 persona kanë humbur jetën në përpjekje për të prekur ëndrrën e tyre. Vendet e Bashkimit Evropian, Matteo Renzi ka lëshuar akuza për keq administrim të krizës së emigrantëve, ndërsa François Hollande ka kërkuar një mbledhje urgjente për ministrat e brendshëm dhe të jashtëm të Bashkimit Evropian. Rreth 700 vet mendohet të kenë humbur jetën kur një anije peshkimi e mbushur me emigrant nga Afrika është përmbysur pak milje larg veriut të Libisë, ndërsa apo përpiqej të mërrinte në ishullin e Lampedusës. Sipas mediave italiane, anija ka dërguar sinjalin e parë të alarmit që në orën 23:30 të mbrëmjes të shtunës, pasi ka pasur vështirësi në lundrim. Dhe ndërsa kanë parë një anije tregtare portugeze të afrohej për të ardhur në ndihmë, të gjithë pasagjerët janë spostuar nga një krah, duke bërë që anija të përmbyse. Operacioni shpëtimit I cili po drejtohet nga roja bregdetare italiane në bashkëpunim me mjetet lundruese malteze dhe të agjencisë së mbrojtjes së kufive të Bashkimit Evropian Frontex po vazhdon prej disa orësh. 28 persona raportohet të jenë shpëtuar të gjallë, ndërsa janë rikuperuar edhe trupat e parë të pajet. Megjithatë ka ende shpresa për të mbijetuar, duke qenë se sipas skuadrave të shpëtimit uji është I ngrohtë. Tepër të shqetësuar janë shfaqur edhe kryeministri italian Matteo Renzi dhe presidenti francez François Hollande, ndërsa Papa Francesku I ka bërë thirrje komunitetit ndërkombëtar që të reagojë për të shmangur përsëritjen e tragjedive të tilla. Continua il cuore a battere forte a domandarsi Zemra vazhdon të rrah fort dhe të pyes veten se si mund të shpëtoj botën, kjo bukuri për të cilën ne flasim. J'ai d'abord appelé Matteo Renzi, le Premier ministre italien. I telefonova Matteo Renzit për të kuptuar si mund të reagoj me urgjencë. Është katastrofa më e madhe e viteve të fundit në Mesdhe. Kërkoj sa më shpejt një mbledhje të ministrave të brendshëm dhe të jashtëm të Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian ka reaguar përmes një deklarate për media pas tragjedisë së radhës, duke bërë thirrje për ndërmarrjen e një aksioni të vendosur për të punuar me vendet e origjinës së emigrantëve në mënyrë që të shmangin flukset masive të tyre, të cilët vijnë kryesisht nga Afrika e Veriut dhe Lindja e Mesme. Sipas Agjencisë së Refugjatëve të OKB-s, nëse numri I viktimave konfirmohet zyrtarisht, atëherë brenda 10 ditësh mbi 1000 vet do të kenë humbur jetën në detin Mesdhe. Bashkimi Evropian paralajmëroi se kriza mund të përshkallëzohet edhe më tepër me përmirësimin e kohës, pasi numri I migrantëve që do të nisen drejt brigjeve italiane do të shtohet. Drejtë vendeve të Bashkimit Evropian, sipas kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, po ikin masivisht edhe shqiptarët. Ai ka akuzuar për këtë ikje masive kryeministrin Rama dhe kreun e kuvendit Ilir Meta, akuzat cilat I ka lëshuar nga Shkodra. Takimin e ka ndjekur kolegu Bepin Kolvata, I na sjell detajet. Bepin. Lea, mirëmbrëma dhe përshëndetje nga studio Orës News këtu në Shkodër. Në fakt jashtëpër ka qenë kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha ndaj liderëve të mazhorancës, pikërisht ndaj Edi Ramës dhe Ilir Metës, që sipas tij shpërdoruan besimin e shqiptarëve të dhënë 23 qershor dhe kjo po sjell eksod masiv të këtyre të fundit drejt vendeve të Bashkimit Evropian.
Prandaj Basha duke u kërkuar votën demokratëve, por dhe gjithë qytetarëve shkodran për kandidatën e opozitës të prezantuar sot në Shkodër Voltan Ademin, a i theksoj se pikërisht 21 qershori hape dhe portën e parë për të shporur më pas këtë qeveri nga drejtimi i vendit. Kreu i demokratëve nuk arroi të kujtoj premtimet e shumta që majoranca u bëri shqiptarëve dhe sot nuk po i mban. Në të njëjtën kohë, zoti Basha gjatë ditës së sotme prezantoi edhe kandidatin për bashkinë e Vaudez Zefila, ndërsa në të njëjtën kohë nuk la pa atakuar kandidatën e majorancës për bashkinë e Shkodrës Keti Bashdari. Gjatë prezantimit të Voltan Ademit, demokrati Basha theksoi se me zonjën Ademi shkodranët do të mund të ecin përpara për të patur një Shkodër europiane dhe për të patur jo vetëm realizim të premtimeve të dhëna, por njëkohësisht edhe si një njohse mirë e pushtetit vendor, do të bëjë që bashkia e re të ketë vetëm arritje. Duhet theksuar që bashkinë e Shkodrës demokratët e qeverisin për plot 24 vite. Kryetari opozitës Lulzim Basha e ka cilësuar Pelivan, kryeministrin Edi Rama, që për eksodin e shqiptarve nuk mban përgjegjësi dhe fajin i adreson bandave kriminale. Pelivani, kryeministër, thot se janë banda dhe organizata kriminale që shkaktojnë këtë eksod. Dakord jam dhe unë. Banda e ka emrin Qeveria e Republikës Shqipërisë me krye Ilir Metën dhe Edi Ramën. Është kjo band me bandit të rinj e të vjetër që ja doli 2 vjet pas ardhes në pushtet. Ja doli të rikthen të eksodin. Basha i bëri këto deklarata nga Shkodra, një zonë e prekur nga eksodi, ndërsa u ka prezantuar qytetarve të kryeqendrës së Veriut Voltan Ademin si alternativën fituese për bashkinë e Shkodrës. Vota e 21 qershorit është një armë në dorën e çdo shkodrani dhe shkodrane, është një armë në dorën e çdo shqiptari dhe çdo shqiptare. Për të ngrejtur kokën, për t'i thënë dal oligarkëve, për t'i thënë oligarkëve Rama Meta dhe kohortëve tyre kriminal, se shqiptarët nuk e pranojnë këtë poshtrim, se Shkodra nuk e pranon këtë poshtrim. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pas Shkodrës është ndalur në bashkinë e Vau të Dejës, i shoqëruar nga deputetët e qarkut Shkodër, por edhe nga koordinatori fushatës për zgjedhjet e 21 qershorit në këtë bashki Gjokul Dedaj. Kreu i Demokratëve prezantoi kandidatin e djathtë Zefila, duke theksuar se fitoria me të është e sigurt. Ndërkohë të dielën Partia Demokratike zyrtarizoi Lir Krosin si kandidat për bashkinë Dibër, ku përballë do ketë socialistin Shukri Xhelili. Krishnik Bozhë është përzgjedhur për bashkinë e Sarandës, ku do garoj përballë socialistes Floriana Koka. Në Gramsh demokratët kanë përzgjedhur Kodhel Calën, i cili përballë ka socialisten Luljeta Dollani. Florian Qama është përzgjedhur për bashkinë Poliçan, i cili do garoj përballë socialistit Adriatik Zotkaj. Demokratët kanë zyrtarizuar edhe Mihallaq Aposolovskin për bashkin Pustec, i cili do garoj për bal rivalit Edmond Themelko. Ndërkohë në Shijak, demokratët kanë kandiduar Redi Saracin për bal socialistit Ardian Kokomani. Dërgohet për gjykim dosja për gjyqtarin e Kavajës Osman Aliu për fshehje të pasurisë. Sipas prokurorisë, gjykatësi nuk ka deklaruar 41 transfer të parash, si edhe një apartament. Osman Aliu denoncua pak kohë më parë edhe nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri për disa vendime të dhëna prej tij që çuan më pas në lirimin e personave me precedent kriminal. Për herë të parë, prokuroria e Tiranës mbylletime dhe dërgon për gjykim një gjyqtar për fshehje të pasurisë vetjake. Gjyqtari i gjykatës së Kavajës Osman Aliu akuzohet për deklarim të rremt pasurie dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për gjyqtarin pas kallëzimit të ILDKP-s që u dorëzua në datën 30/9/2014. Sipas prokurorisë, nga dokumentacioni administruar, rezulton se Osman Aliu dhe deklaratat periodike vjetore 2009-2013 nuk ka deklaruar 41 transferta të kryera nga kompania financiare në drejtim të Italisë në shumën totale 10.200 euro. Gjithashtu, në deklaratat periodike vjetore 2008-2013, nuk ka deklaruar shlyerjen e detyrimit për blerjen e një apartamenti, si dhe gjendjen e llogarisë së tij nga paga. Në njoftimin e prokurorisë thuhet se, për sa më sipër në bazë të dokumentacionit të administruar, konstatohet dhe provohet se jemi përpara elementit të veprës penale, të refuzimit për deklarim, mosdeklarimi, fsheja apo deklarimi rremi pasurive të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik.
Emri Osman Aliut ka qenë i renditur në listën e gjyqtarëve që ministri i Brendshëm Samir Tahiri i dërgoi muaj më parë presidentit të Republikës, si gjyqtari që me vendime ka liruar nga burgu persona me precedent penal. Një tjetër gjyqtar i cili është vënë përpara të njëjtës akuzë është edhe gjyqtari Gjingjoni. Hetimi për gjyqtarin e apelit Gjingjoni dhe njëkohësisht antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, nisi sipas një kallëzimi të bërë nga Inspektorati i Lartë i Kontrollit të Pasurive, për të cilët pasuria disa milionëshe e çiftit është e pajustifikueshme. Ai do të fitonte në mes të marsit betejën e tij ligjore edhe në gjykatën e apelit në Durrës për shfuqizimin e vendimit që zgjaste hetimet ndaj tij me 3 muaj. E ka një mënyrë qeveria shqiptare për të shpëtuar hekurudhat, por duke se kostoja është e lartë. Erblina Milena thot sa para duhen nga buxheti i shtetit. Mirëmbrëma Klementina, është e vërtet hekurudha është një mënyrë shumë e rëndësishme transporti, jo vetëm për qytetarët, por edhe për mallrat, por fatkeqësisht në Shqipëri ajo ka mbetur në mëshirë të fatit dhe investimet datojnë që në periudhën e komunizmit. Ndërkohë, për të rikthyer ato në normalitet duhen rreth 600 milion euro, e natyrisht buxheti i shtetit shqiptar nuk e ka këtë mundësi që të përballojë investime me kosto kaq të larta. Dhe e vetmja mënyrë ose më saktë i vetmi apeli i drejtorit të hekurudhave është që Bashkimi Evropian dhe institucionet ndërkombëtare financiare të japin ndihmë. Pra, duhen 600 milion euro që hekurudhat shqiptare të rikthehen në normalitet. Ndjekim kronikën. Hekurudha shqiptare ka nevojë për 600 milion euro që të mos vdes. Rruga e hekurt është në gramat e fundit dhe pikërisht për këtë. Drejtuesit e saj shohin si të vetme zgjidhje mbështetjen financiare nga organizmat ndërkombëtar, si dhe i shtrin dorën për ndihmë Bashkimit Evropian. Domethënë është një vlerë e cila shkon tek rreth 600 milion euro. Por do thoja për kushtet cilat ka Shqipëria, do më bugjeti shtetit nuk mund ta përballoj këtë, kuptohet të duan se s'bën organizma ndërkombëtare për të investuar, ne kemi aplikuar, Europa të jeli sytë tashmë, do më në qofse dhe i dje dhe vazhdo të jeli sot sytë nga rrugët, nga pjesë tjera të infrastrukturës, tashmë të jeli sytë edhe nga kurulla, e cilat nuk do t'i shërbej jashtëzakonisht mirëqenies së këtij vendi. Si pas kreu të hekurudave, vitet e fundit ka rëndjeshëm numri i qytetarve që i përdorin për të udhëtuar, por është përmirësuar disi transporti i mallrave. Kam gjetur hekurudhë shqiptare në situatë të vështirë, si të mos përsa i përket përdorimit e hekurudhë shqiptare. Jemi përpjekur me të gjitha mënyrat që ta ringrejmë këtë hekurudhë. Në qofse tek pjesa që lidhet me transportin e mallit kemi përparime, kemi dy fishime të planit, janë kthyer operatorë të ndryshëm, pra punojmë në këtë drejtim, ndryshe na ndodh me pjesën e pasagjerit. Problemet kryesore të rrjetit hekurudhor në Shqipëri janë mungesa e sinjalistikës dhe komunikimi i duhur i linjave. Shumë shpejt në Shqipëri do të vijë në dispozicion të bizneseve tre zona të lira ekonomike në Spital, Vlorë dhe në Koplik. Bizneset që do të bëhen pjesë e këtyre zonave do të kenë përjashtime nga disa taksa me shtyre të VSH-ja dhe do të paguajnë vetëm 50% të tatim fitim. Ekspertët e vlerësojnë një nismë të tillë si një gjetje për të tërhequr investitorët, por kërkojnë që të bëhet kujdes me favorizimet. Investitorët të cilët duan të bëhen pjesë e zonave të lira ekonomike do të kenë një trajtim të veçantë fiskal. Drejtori i kabinetit në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik shpjegon se ky proces është ende në diskutim, por bizneset që do të ngrenë veprimtarinë në këto zona do të paguajnë më pak taksa vitet e para. Kështu në draft parashikohet që të paguhet vetëm gjysma e tatim fitimit, si dhe përjashtim nga TVSH-ja. Për të arritur në një format final, siç dihet në të gjithë botën, në zonat e lira ekonomike ka një përjashtim nga taksat për periudhën e zhvillimit, duke qenë që investimet ekonomike dhe financiare në këto zona janë investime vërtet domethënëse, disa qindra miliona dollar në rastet më të lira, në rastet më të le të themi më të vogla, dhe pastaj në shuma që i kalojnë këto. Duhet kemi parasysh që kjo vjen në kuadër të një politike zhvillimore. Në Shqipëri janë gati tre zona të lira ekonomike, Spitala, Vlora dhe Kopliku. Të tre zonat janë zona e Spitalës, zona
e zhvillimit ekonomik të Vlorës dhe gjithashtu zona e Koplikut. Zona e Koplikut është 67-61 hektar jashtë Koplikut, Spitala është 209 hektar dhe Vlora është diku tek 220 hektar. Të treja këto zona po zhvillohen paralelisht duke bërë një studim të thellë dhe le të themi një hartëzim të gjithë pronësisë shtetërore brenda tyre. Spitala është e para pasi është në një vend vërtet ideal në afërsi të Durrësit, por gjithashtu ngjitur me korridorin kryesor ekonomik të vendit Durrës-Tiranë. Zonat e lira ekonomike vlerësohen si gjetje për ekonominë edhe nga ekspertët, të cilët kërkojnë që të mos bëhen favorizime politike në mënyrë që të kenë sukses. Unë jam I prirur të shoh me pozitivitet këtë përpjekje të qeverisë, duke uruar dhe shpresuar që do të ketë vërtet investitorë që do të ndërmarrin dhe jo emra shqiptarësh, pushtetarësh e tjerë, që në thelb çon thjesht një avantazh në raport me tregun e brendshëm sa takon trullit, ose ndonjë avantazh fiskal që në thelb është dhunimi I konkurrueshmërisë në vend. Mallrat që do të prodhohen në zonat e lira ekonomike, të cilat do të jenë kryesisht pjesë elektronike, mekanike dhe elektroshtëpiake, do të jenë për eksport në mënyrë që të mos dëmtohen bizneset e tjera që paguajnë taksat rregullisht. Diplomati Fatos Tarifa I bashkohet zërave që janë shprehur kundër ligjit për shërbimin e jashtëm të kthyer tashmë në kuvend për rishqyrtim nga presidenti I Republikës. Tarifa vlerëson se ndryshimet përjashtojnë parlamentin dhe politizojnë diplomacinë shqiptare. Hakmarrja është timja, është votimi I fundit I shkrimtarit Fatos Tarifa, I cili I prezentohet publikut me një analizë mbi ligjet kanunore të cilat zan apilin e kanë në veriun e Shqipërisë. Një titull I cili rrjedh nga Bibla, por që në brendësi të tij mbartet një analizë teorike e edukurisë gjakmarrjes në shoqëritë paramoderne. Titulli është I vazhuar nga Bibla. Njerëzit mund presin sikur libri analizon për fenomenet gjakmarrjes në ditët tona, në këto 20-25 vite. Në fakt është një trajtim teorik nga pikpamja sociologjike dhe teorisë funksionaliste të edukurisë gjakmarrjes në shoqëritë paramoderne. Ish diplomati I karrierës Fatos Tarifa, duke komentuar ligjin e shumë debatuar për shërbimin e jashtëm, I cili është refuzuar me dekret nga presidenti Nishani, deklaron se ndryshimet përjashtojnë parlamentin dhe politizojnë pa kriter diplomacinë. Problemi I parë është që lihet jashtë funksioni parlamenti vetë, që është organi më I lartë ligjvënës, dhe që do të ketë një përgjegjësi të veçantë për politikën e jashtme të këtij vendi, sidomos në miratimin e ambasadorëve, ata që përfaqësojnë politikën e shtetit shqiptar në botën e jashtme. Me këtë kuptoj që ndërsa ligji I vitit 2003 parashikonte qoftë edhe një seancë dëgjimore formale ishte ajo në Komisionin e Politikës Jashtme, me ligjin e ri kjo duket se bëhet e panevojshme. Nga anë tjetër, ndërsa praktika deri tanishme ka qenë dhe kjo është praktika e njohur në shumicën e vendeve të botës demokratike, që vetëm 20% ambasadorëve, jo të trupit diplomatik, por të ambasadorëve ishin ambasadorë të emëruar politikisht, siç quhem ne ambasador politik, me ligjin e ri nuk ka një përcaktim se në çmas, në sasi, pra në shpërqindje, duhet të jenë këta ambasadorë që emërojnë nga politika dhe jo nga shërbimi diplomatik, pra nga karriera diplomatike. Për Ora News, Tarifa komentoi dhe refuzimin nga ana e presidentit Nishanit të kandidaturës së Visargjidit për ambasador në Vatikan, duke e quajtur këtë një gabim nga ana e kreut të shtetit shqiptar. Shqipëria futet në garë për të rifituar turistët e humbur nga Kina. Në lidhje të drejtë për drejtë kam kolegen Denisa Ruzi, si ka qenë prezantimi I Shqipërisë në Pekin, Denisa? Mirëmbrëma, Klementina. Ashtu është për herë të parë Shqipëria merr pjesë në panairin ndërkombëtar në Kin për të prezantuar asetet e saj turistike. Ka qenë Agjencia Kombëtare e Turizmit, e cila ka promovuar Shqipërinë nëpërmjet agjencive të ndryshme turistike për të promovuar kështu të gjitha zonat turistike të Shqipërisë, qoftë malet, qoftë edhe bregdetin. Në një intervistë vetë një nga përfaqësuesit e Agjencisë Kombëtare të Turizmit, Alboren Terama, ka theksuar faktin se vizitorët kanë qenë të shumtë jo vetëm nga Kina, por edhe shqiptarë që jetojnë në Kin. Për më tepër detaje ndjekim kronikën. Hakmarrja është timja, është votimi I fundit I shkrimtarit Fatos Tarifa, I cili I prezentohet publikut me një analizë mbi ligjet kanunore të cilat zan apilin e kanë në veriun e Shqipërisë. Një titull I cili rrjedh nga Bibla, por që në brendësi të tij mbartet një analizë teorike e edukurisë gjakmarrjes në shoqëritë paramoderne. Titulli është I vazhuar nga Bibla. Njerëzit mund presin sikur libri analizon për fenomenet gjakmarrjes në ditët tona, në këto 20-25 vite. Në fakt është një trajtim teorik nga pikpamja sociologjike dhe teorisë funksionaliste të edukurisë gjakmarrjes në shoqëritë paramoderne. Ish diplomati I karrierës Fatos Tarifa, duke komentuar ligjin e shumë debatuar për shërbimin e jashtëm, I cili është refuzuar me dekret nga presidenti Nishani, deklaron se ndryshimet përjashtojnë parlamentin dhe politizojnë pa kriter diplomacinë. Problemi I parë është që lihet jashtë funksioni
parlamenti vet, që është organi më i lartë ligjvënës, dhe që do të ketë një përgjegjësi të veçantë për politikën e jashtme të këtij vendi, sidomos në miratimin e ambasadorëve, ata që përfaqësojnë politikën të shtetit shqiptar në botën e jashtme. Me këtë kuptoj që ndërsa ligji i vitit 2003 parashikonte qoftë edhe një seancë dëgjimore formale ishte ajo në Komisionin e Politikës Jashtme, me ligjin e ri kjo duket se bëhet e panevojshme. Nga anë tjetër, ndërsa praktika deri tanishme ka qenë dhe kjo është praktika e njohur në shumicën e vendeve të botës demokratike, që vetëm 20% ambasadorëve, jo të trupit diplomatik, por të ambasadorëve ishin ambasadorë të emëruar politikisht, siç quhem ne ambasador politik, me ligjin e ri nuk ka një përcaktim se në çmas, në sasi, pra në shpërqindje, duhet të jenë këta ambasadorë që emërohen nga politika dhe jo nga shërbimi diplomatik, pra nga karriera diplomatike. Për Ora News, Tarifa komentoi dhe refuzimin nga ana e presidentit Nishanit të kandidaturës së Visargjitit për ambasador në Vatikan, duke e quajtur këtë një gabim nga ana e kreut të shtetit shqiptar. Mjedisi duhet të jetë pjesë e rëndësishme e platformave të kandidatëve për kryetar bashkie në zgjedhjet e 21 qershorit. Këtë mesazh ka përsjell Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërsa qindra të rinj të lërisë nisën aksionin e tyre të përvitshëm të pastrimit vullnetar të mjedisit. Shqipëria e pastër është aksioni përvitshëm që të rinj Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë startuar të dielën në komunën e Paskuqanit. Qindra prej tyre janë angazhuar në pastrimin e komunës Paskuqan, aksion që do shtrihet në të gjithë qytetet e vendit për të sensibilizuar në mbrojtjen e mjedisit. Zëvendës Ministre Integrimit Risa Gjigjo, ta se mirëmbajtje mjedisit duhet të jetë pjesë rëndësishme në platformat e kandidatëve për kryetar bashkie. Të gjithë duhet bëjmë më shumë për mjedisin, çdo ditë. Të gjithë duhet ndërgjegjësohemi për ta mirëmbajtur atë, sepse kjo i shërben rritjes së cilësisë së jetës, duke bërë secili detyrën e tij, duke filluar që nga institucionet shtetërore, të cilat tashmë kanë marrë reforma, aksione për një mjedis shumë më të pastër sot. Gjithashtu qeverisja lokale, e cila është shumë afër komunitetit dhe që është në kontakt direkt me shqetësimet dhe hallet e përditshme, padyshim dhe roli i individit dhe i qytetarit në gjithë këtë proces ndryshimi është tejet i domosdoshëm. Tashmë që jemi dhe në prag të fushatës për zgjedhjet lokale, kjo iniciative Lëvizjes Rinore për Integrim është një mesazh dhe një angazhim i qartë që kandidatët e koalicionit do ta kenë prioritet mjedisin dhe do ta bëjmë pjesë të programeve të tyre elektorale. Ndërsa koordinator Lëvizjes Socialiste për Integrim Edmond Stojku vlerësoi se këto iniciativa kanë vlerat e jashtëzakonshme në ndërgjegjësimin e komunitetit për një mjedis të pastër. Vlera e këtij aksioni është më tepër vlerë komunitare, që do të thotë të përsosim ndërgjegjen komunitare të iniciuar nga politika, sidomos nga tritë e politikës, për të krijuar një ndihmës komunitare nëpërmjet pikërisht iniciativave politike. Gjithashtu këtu të them që përveç se aspektit politik, aspekti ambientalist dhe mjedisor është shumë i rëndësishëm, sepse duke ardhur Estina e verës, të gjithë ambientet kanë nevojë për një ripastrim me ngritjen e temperaturave të larta, të cilat rrisin numrin e smundjeve infektuese, virusale, cilat realisht një ambient i papastër do t'i favorizonte maksimalisht. Lëvizja Socialiste për Integrim i ka të përvitshme iniciativa dhe aksionet kombëtare për pastrimin dhe ruajtjen e mjedisit prej mbeturinave. Policia e Krujës ka zgjësuar 10.040 bimë të dyshuara kanabis sativa gjatë aksionit Start 2015 kundër kultivimit të bimeve narkotike në komunën Nikël. Në një njoftimë zyrtar, policia thotë se bima narkotike ishte e kultivuar në dy parcela në territorin e fshatit Bura. Në kuadër të këtij operacioni, policia ka arrestuar edhe kryeplakun e fshatit, Shtetasin Basri Tufa, e cili akuzohet për shpërdorim detyre dhe moskallëzim të krimit. Ndërkaq, pas veprimeve të para hetimore, policia po punon për identifikimin dhe arrestimin e kultivuesve të bimës narkotike. Ndërkohë do të ecim edhe të tjera zhvillime, është rrafshuar me shpërthim të kontrolluar një ndërtesë katërkatësh në afërsi të Rogozhinës. Punonjësit e Inspektoriatit Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit dhe forcat e gjeniere të ushtrisë vendosën rreth 50 kg lëndë plasëse të llojit të C4 për të shembur ndërtesën, aksionin cili ka përfunduar me sukses.
Shëmbet me 50 kg eksploziv një ndërtes 4-katërshe në rreth rrotullimin e Rogozhinës. Inspektorat i kombëtar i mbrojtjes së territorit bën me dije se për realizimin e këtij operacioni u hapun 632 vrima ku u vendos eksplozivi. Ndërtesa është rrëzuar e gjitha pas shpërthimit të komanduar. Ndërkohë, Inspektorati i Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka zbatuar gjatë kësaj jave planin e punës për prishje në një sër objektesh, një dhe disa katëshe në rreth rrotullimet e aksit rrugor Fier Rogozhin. Shëmbje janë bërë edhe në segmentin hyrës në qytetin e Lushnjës, si dhe brenda qytetit, ku rezultojnë të jenë prishur gjithsej rreth 100 objekte. IKMT ka pasur edhe bashkëpunimin e qytetarve, duke përjashtuar një incident që është shënuar gjatë prishjes së një objekti në rreth rrotullimin e Grabianit në Lushnjë. Por me ndërhyrjen e policisë, e cila ka qetësuar situatën duke sqaruar pretendimet e qytetarve, IKMT ka përfunduar operacionin. Pritet që së shpejti IKMT të përfundojë zhurmimet edhe në disa qytete të Shqipërisë, e më pas do të vendosë se ku do të jetë operacioni i radhës. Dalemi në zhvillimet rajonale, një ditë më parë, Ramush Haradina ishte në krye të protestës së opozitës në Prishtinë kundër kapjes së shtetit, por pas protestës së zjarrit, lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës është parë të takohet përzemërsisht me kryeministrin Isa Mustafa në një nga baret e kryeqytetit. Sipas mediave mësohet se Haradinajt nuk i ka pëlqyer fakti që takimi i organizuar nga Mustafa është bërë në një vend kaq të hapur pasi ka parë praninë e mediave. Pjesëtarët e kabinetit të kryeministrit kanë deklaruar për media se takimi ishte jo zyrtar dhe nuk ishte asnjë agjend, ndërsa kanë arritur të largojnë edhe përfaqësuesit e medias. Mjaft kritikë ndaj qeverisë së Cipras, kreu i Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi, i cili ka kërkuar përshpejtim të reformave si rruga e vetme për të dalë nga kriza. Më shumë punë ka qenë mesazhi i tij për kryeministrin e ri grek. Greqia është paralajmëruar nga Banka Qendrore Europiane se duhet të shpejtojë me reformat për të zgjidhur problemet financiare. Presidenti Mario Draghi nuk i ka kursyer kritikat ndaj qeverisë së Sirizës, e cila po përpiqet të sigurojë fondet për të shmangur mospagimin e kësteve ndaj kreditorëve. More work, if I say much more work is needed now and it's urgent. Më shumë punë, them që duhet bërë më shumë punë tani. Duhet një paketë masash politike që të prodhojë rritje ekonomike, konkurrencë të ndershme, qëndrueshmëri fiskale dhe financiare, tha Draghi, për të cilin Bashkimi Evropian duket më i përgatitur për të përballur me krizën greke. Mediat greke raportojnë se Athina i ka kthyer syt nga Rusia dhe Kina, nga të cilat pretendon të marrë deri në 15 miliardë euro hua. Por ndërsa Kremlini ka mohuar të ketë pasur një kërkesë të tillë nga Cipras, kur u takua me presidentin Putin në fillim të muajit, Kinës pritet t'i ofrohet privatizimi i portit të Pireut, duke shënuar kështu një kthesë të qëndrimit fillestar të kabinetit Cipras. Palët kanë vendosur mesin e muajit maj si afat për të rënë dakord mbi reformat e reja ekonomike, por zëvendës kryeministri Janis Dragasakis ka deklaruar për të përditshmën to vima se Greqia nuk do të tërhiqet nga qëndrimi i saj dhe nuk ka përjashtuar as idenë e mbajtjes së një referendumi për dalje nga euro, nëse nuk do të arrihet marrëveshja. Përmes një videoje të re, Shteti Islamik ka kërcënuar të krishterët, ndërsa ka shfaqur ekzekutimin me armë dhe prerje kokësh të 30 etiopianëve të rrëmbyer në Libi. Mal khabir al-allam subhana, fama lahu siwa hadd as-sayf, hatta ya'dhana Allah bil fath aw amrin min 'indih. Militantët e shtetit islamik kanë publikuar një video ku duket se tregojnë ekzekutimin me plumba dhe prerje koke të 30 të krishterëve etiopian në Libi. Edhe pse nuk është konfirmuar zyrtarisht vërtetësia e pamjeve, masakra duket e ngjashme me ato të kryera nga militantët e grupimit terrorist që kanë shpallur krijimin e kalifatit islamik në Irak dhe Siri. Përmes një videoklipi të montuar me profesionalizëm, etiopianët janë ndarë në dy grupe nga 15 vet. Pjesëtarëve të njërit prej grupeve u pritet koka në një prej plazheve të veriut të Libisë, ndërsa pjesëtarët e grupit tjetër qëllohen pas shpine të gjunjëzuar. Duke përfituar nga kaosi që ka përfshirë Libinë në muajt e fundit, ISIS ka ngritur në vend një prej degëve më të forta të saj. Në shkurt 2015, 21 të krishterë egjiptianë u ekzekutuan me prerje koke
duke sjellë edhe reagimin e presidentit egjiptian Abdel Fattah al-Sisi, që urdhëroi bombardimin e pozicioneve të militantëve islamik në vendin fqinë. Do të kemi tashmë lidhjen e drejtë për drejtë me kolegun Gert Çarçani. Sot në studion e Orës Skaner do të kesh të ftuar Armando Dukën, apo jo Çarçani, cilat janë përgjigjet që të pret prej ti? Po, Klea, faleminderit. Natyrisht, është presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, sonte i ftuar në studion e emisionit, direkt pas ardhjes nga Lozana, kemi bërë të pamundur. Natyrisht edhe ai do të jetë sot prezant për të zbardhur diçka më shumë rreth të gjithë situatës së ditës së premte, seancës së gjatë dëgjimore dhe palës mbrojtëse, pjesës dhe ditës së Shqipërisë. Natyrisht është caktuar data 13 qershor për të marrë një vendim, por presidenti Duka pritet na zbardh diçka më shumë rreth pritshmërive, çfarë pret, si e pritja të seancës apo edhe argumentave që dha pala jon mbrojtëse, por edhe kundërshtive për sa i përket edhe pjesës serbe dhe kryesisht kapitenit të Serbisë. Por mbi të gjitha, kjo intervistë do të përqendrohet edhe tek kualifikimi, tek pjesa shqiptare, tek gara, tek kampionati kombëtar, tek gjithçka i referohet futbollit, ku ajo që është dhe më e freskët është pikërisht seanca në arbitrazhin e Lozanës. Realisht a ekzistojnë mundësitë dhe si mendon vetë presidenti, mbetet ides që nëse i marim këto tre pikë jemi thuajse të kualifikuar për në Europianin e Francës. Pritshmëritë e shqiptarëve janë të pafundme, por që duhet për t'i marë fillimisht këto tre pikë, edhe pse për momentin, duke shmangur vendimin e drejtësisë në qershor, Shqipëria ka realisht shanset e veta në këmbët e saj për të shkuar në eliminatoret e Europianit e Francës. Kjo, Klea, përsa i përkret edhe pjesës dhe intervistës sonte në mbrëmje në orën 22:30 me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, zotin Armando Duka, në studion Orës Skaner, pa anashkaluar kurse si kampionatin kombëtar, ku do të angacmojmë edhe aty rreth kësaj gare të çmendur që po zhvillohet në futbollin shqiptar. Por, duke mbetur gjithmonë tek sporti dhe me që jemi tek hapësira sportive e edicionit qendror, përcjellim edhe një kronikë që referohet të zhvillimeve të ditës. Deputeti i Partisë Socialiste Fidel Ylli në studion e ditër e weekend ka hedhur akuzat forta për Federatën Shqiptare të Peshngritjes, së cilës i ka kërkuar të shkojë menjëherë në zgjedhje dhe të mos bëj prokurorin dhe të mos hedh akuza pa baza, pa fakte, Karshi Luan Shabanit për çështjen e dopingut të sportistëve. Ndjekim kronikën dhe më pas ju mund të vazhdoni. Është një akt kriminal që duhet hetuar, por përgjegjësia për rastet e dopingut në peshngritje është e federatës. Ajo duhet bëj shumë kujdes kur lakon dhe lëshon akuza për njerëz caktuar. Kështu citon deputeti i Partisë Socialiste Fidel Ylli në studion e emisionit Ditëre Weekend në lidhje me rastin e pezullimit shtangës dhe akuzat për Luan Shabanin nga vetë kreu i federatës. Federata padyshim që ka përgjegjësinë më të madhe, po ky Luan Shabani që i nxori kampiona e Europe këta, dhe në këtë aspekt e Dirama tha, që ti bëjmë tyre të peshngritje se doli Erkan Qerimaj dhe Godelli kampion, ti bëjmë një palesë, nxori 5 milion dolar. Pra, kur ky i stërviste në Greqi, leroj suitën e vetë, i mbante me ngërmet me nxori kampiona e Europe, ishte hero kombëtar Luan Shabani, ja? Tani që u kapën me doping, ja ka dhenë Luan Shabani dopingune, a kuptoni se ky është një rast kriminal që duhet hetuar, po s'mund të dali një president, një sekretar federate, një njeri sportit dhe të vërë gishtin e prokurorit. E ndërkaq, Fidel Ylli referohet edhe një rasti për dorëqe dhe jep sinjalin që duhet bërë shumë kujdes kur lëshohen të tilla akuza. Përgjegjësinë kryesore ka Federata e Peshngritjes, unë nuk dua t'i sugjeroj se kush duhet jap dorëqen dhe kush duhet vi, se janë problemet të brendshme të kësaj federatës, por do t'i sugjeroja që kur të zënd me goj emra, njerëzish duhet kënë prova, fakte të qojnë para drejtësisë. Federata Shqiptare e Peshngritjes ka mbetur vetëm me presidentin, pasi katër antarët e kryesisë, zëvendës presidenti dhe sekretari përgjithshëm kanë dhënë dorëqen. Pritet mbledhja e asambles për zgjedhjet e reja, të cilat ende nuk dihet se kur do të zhvillohen.